operatori kablor Elhan Commerce edhe këtë vit me ofertë për parapagim një vjeçar. Nëse dëshironi të kurseni buxhetin familjar për shërbimet e televizionit dhe internetit, atëherë shfrytëzoni ofertën e cila ju mundëson zbritje në këto shërbime. Oferta është e vlefshme deri më 30 dhjetor. Shfrytëzoni mundësinë deri në afatin e parapar, pasi nga janari nuk do ta keni këtë mundësi.